Big Brother VIP pritet të nisë brenda këtij muaji dhe ende pa filluar kudo flitet për lojën e famshme. Deri më tani kanë filluar të qarkullojnë disa nga emrat e banorëve. Ktu mund të përmendim moderatoren Kiara Tito, modelen Kevina Kthjella, koreografin Albin Ako, Kesi Medini dhe blogeren Njori Deli. Mirpo së fundmi po përflitet se pjesë e shtëpisë do të jetë një tjetër moderatore. Bëhet fjalë për Lei Krajën. Burime thonë se moderatoria ka pranuar ftesën për të qenë pjesë e lojës dhe se ajo është parë shpesh gjatë kësaj periudhe në shoqërinë e drejtuesve të produksionit të spektaklit. Ndërkohë nuk kemi ende një konfirmim zyrtar nga vetë moderatoria.